Ndodhemi në plazh Durrës, kemi ardhur në plazh, po marrim një dyqan. Ju që interesoni për dyqane, jemi përballë Hotel Floridës, shikoj e pak. Jemi në një lagje shumë të bukur. Shikoj e pak ambientin e lagjes. Tashti, sipërfaqja është 44 metra katror me dokumenta. Çmimi është 80.000 euro. Plus minus 1900 euro metri katror. Hajde pak. Kjo është dyqani, sipërfaqja e dyqanit, në gjendje pune. Shitet për arsye emigrimi, sepse është një plak që do ta shesi. Kemi banjon. Kjo banjo dhe kjo pjesa e magazinës që mund ta shfrytëzosh në çdo moment. Pra, në qoftë se ti do të blesh një dyqan 44 metra katror, të çoj direkt nesër ke noteri. Çdo gjë është e citume me dokumenta. Jemi të gatshëm të kapim të çojmë ke noteri. Çmimi 80.000 euro. Investim jo i sigurt, por 200% i sigurt. Shikoje pak këtu. Urdhëro. Jemi Pra, kjo rrugë Edhe kjo rrugë, shiko. Këtu jemi dhe shesim dyqanin me sipërfaqe 44 metra katror. Ju përshëndesim.